Disa nga aktorët hollywoodian së shpejti do të flasin shqip. Producenti Fatmir Bardhoci ka rrëfyer ekskluzivisht për emisionin Ko të gjitha prapaskenat e projektit filmik Mundije. Sipas tij, pjesë e këtij projekti janë disa nga aktorët më të njohur ndërkombëtar. Në cilësinë e producentit, Bardhoci u shpreh se në film do të përfshihet edhe skena e varjes së poetit Havzi Nela, një ngjarje që e ka parë kur ishte 14 vjeç. Do veçoja një ndër ngjarjet të cilat kanë ndikuar në gjithçka, qoftë në formimin tim personal si karakter, por është trajtuar në film se është vërtet një ngjarje historike e cila është ngjarje reale. Dhe ajo ka të bëjë me dramën e një shoqërie e cila e ndjek këtë shoqëri edhe në ditën e sotshme. Është ngjarja e varjes së poetit Havzi Nela. Pra lidhet me aspektin tënd personal, e ke ndjekur, e ke parë këtë gjë që në fëmijëri që ka ndodhur? Sa vjeç ke qenë atë? 14. Reakon emocionalisht? Është bazuar të avam në gjarë reale. Dhe kemi gjëruar ashtu si s'ka ndodhur i varur poplin që e shikon të fëmijet që e shikonin. Bardhoci sqaron për Report TV të vërtetën e pjesëmarrjes së përfolur në film të aktorit të njohur belg Jean-Claude Van Damme. U parasysh më vonë që mos ishte i përfshirë në këtë film, edhe parasysh buxhetit, por edhe parasysh tjerë. Që ecëm me plan B, i cili do ishte, në fakt plan A, ishte më i suksesshëm se sa ai versioni që do ta kishim me Van Damme. Sipas Bardhocit, filmi është një dritare e mirë e promovimit për Shqipërinë. Edhe mendoj të kemi një produkt i cili është unik. Jo vetëm i veçantë, unik, por i vetmi produkt i cili është gjiruar në Hollywood, është në standardet e larta hollywoodiane, përfshin aktorët më të mirë të skenave dhe të zhenërit të action. Është një dram action, ka gjithçka në përgjithësi të saj, ka dashuri, ka action, ka intrigë, ka antikitet, flitet për historinë antike, flitet për pelazgët, flitet për luftën në Trojes, flitet për gjenocidin e qamëri, flitet për shqiptarët të cilët janë protagonist për shpëtimin e ebrejve, në ngjarje të cilat bota nuk i njeh dhe askush s'ka guxuar të thojë deri tani. Fatmir Bardhoci shpreh se në këtë projekt nuk ka marrë asnjë mbështetje nga qendra e filmit në Shqipëri, edhe pse pjesë e kastit janë disa nga aktorët më të njohur botëror, përfshir Eric Roberts. Premiera e filmit pritet të mbahet së shpejti në Amerikë më pas në Shqipëri.